Shkarkimi nga detyra të subjektit të rivlerësimit, zotit Ertan Broci, me funksion gjyqtar në gjykatën e lartë. Vetinku nxjerrja e jashtëradhëve të sistemit të drejtësisë gjyqtarin e lartë Ertan Broci, një herë si kryetari i Këshillit të Emrimeve në Drejtësi, ai nuk e kaloi testin e trefish të kontrollit për shkak të problemeve me pasurinë. Në një reagim për mediat, Broci e cilsoi politik vendimin. KPK si komisarët politik të kryeministrit nuk dolën dot nga urdhrat politik. U provova se të ardhurat e mia janë të ligjshme, të konfirmuara nga tatimet. Kalova në pikpamjen time të tre testet, pasuror, profesional dhe figurën, por nuk kalova dot testin e nënshtrimit për çështje të caktuara dhe atë të kryetarit të Këshillit të Emërimeve në Drejtësi. Betejë ime ligjore do të vazhdojë deri në fund. Largimi i Brocit fut në kolaps të thellë gjykatën e lartë, e cila është reduktuar në vetëm 4 antar, ndërsa bie edhe Këshilli i Emërimeve në Drejtësi, institucion që sipas ligjit bën rënditjen e kandidatëve për antar të gjykatës kushtetuese. Ndryshe nga Broci, testin e vetingut e kaloi gjykatësi i lartë me Dibici. Edhe magjistrati orëve të para Dritan Reshka nuk e kaloi rrjetën e vetingut. Eksperti niveli të lartë për reformën në Drejtësi e humbi betejën e parë vetëm se ILDKPI e akuzonte për fshehje pasurie, një raport që sipas Dritan Reshkës u hartua në konflikt interesi, pasi i hetoi zyrtarët e këtij institucioni. Fakt është që kreu i prokurorisë të Tiranës u penalizua për një shtëpi të ndërtuar me lekët e emigracionit, përpara se të emërohej prokuror. Vet ai nuk ishte i pranishëm gjatë shpalljes së vendimit, por përmes avokatit tha se lufta e tij sapo ka filluar. Këto janë vendimarrjet e fundit të ditës së sotme nga Komisioni Pavarur i Kualifikimit për para se të nisin pushimet e verës. Gushti e gjen vendin pa gjykatë kushtetuese dhe gjykatë të lartë, se si do të zgjidhet ngërçi mbetet për tu parë. Përgjigjen të gjithë do ta marrin në shtator.